Po shkon për të votuar, edhe pse invalid. Po t'i gjaun, ta zhi ka tre, thonë, jo. Po të vedhe, që të përëm, të vedhe, më nake, vash, vash. Kame, 6-8-2 e kishim, ne. Ika, a e mirë po. Nuk do votosht tani? I kemi parë të kërkojnë të drejtat e tyre në protesta rrugësh, por sot janë drejtuar qendrave të votimit. Për IPC-t që ndeshin çdo ditë në rrugë apo institucione, nuk u kanë munguar edhe në këtë ditë zgjedhjesh elektorale. Për ta mbërritja deri te fleta e votimit ka qenë e vështirë. Sa të shtynë të votosh akoma? Po, themi mos në rregullohet gjendja. Zihet, ndryshon gjëra. A ja vleti gjithë kjo, a ja vleti shumë gjithë kjo mundimi që bëth? Ja vleti? Vleti, zvleti, unë e berat e tyrën të ime herë, se që ato berat, për në dhja lartë. Mund të quhet pa diskutim një hero i kësaj ditë votimi këtu në qarkun e Beratit. Është paraplegjik, është baba i 6 fëmijëve dhe me gjithë problemet, ai sërish mori rrugën për të votuar në katin e 3 të ndërtesës që shohim prapa nesh. Në Berat, çështja e invalidëve në zgjedhje ka hapur debat të gjerë, sepse anëtarët e komisioneve nuk kanë rënë dakord për mënyrën e votimit dhe se kush do t'i shoqëroj. Por Vladimiri ja doli. Shembulli konkret erdhi. Erdhi pikërisht nga Vladimir Arapi, i cili votoi, theu të gjithë barrierat që e bëjnë pamundur ngjitjen e tij. E kujtojmë edhe një herë në katin e 3 të shkollës së Shoqërisë Lakra. Mbas se ky është edhe një apel për zgjedhjet e ardhshme ku situata të tilla duhet merren në konsiderat në mënyrë që votuesve të kësaj kategorie të mundësohet një proces sa më normal. Nga shkolla Shoqërisë Lakra për ABC News, Bledi Koka.